Gazetari Artan Hoxha ka publikuar një foto me një prej personazheve më të komentuar të ditëve të fundit. Ai shfaqet në krah të agronezës, i cili del në dosjen e FBI-s si personi që korruptoi agentin McGonigal. Hoxha shprehet se e ka takuar në një lokal në Tiranë, teksa ka bërë edhe ironi. Sipas tij, të gjithë ata që janë pranë burgut i dorëzojnë atij sekrete. Këtë agronezën e kërkoi në qiell e më gjen në mes të Tiranës, sapo mbylla një takim top sekret mes çakallit dhe personit A të dosjes Charles McGonigal. Si tradit, kush është brigati për tu arrestuar, më dorëzon disa sekrete për ditë vështira. Në këtë vend çfarë sjellora nuk sjell moti, thot populli, unë për vetes apo i zgjidha nja dy hallet vockla që kisha me FBI-n, revolucioni vazhdon, shkruan Hoxha.